Zakonisht prej përvojës klinike që kam aty çdo ditë me pacientët ata cilët zakonisht edhe problematika tjera jetësore i kanë ballafaqu me qatë forcën edhe me luftu deri në fund, këto pacientët zakonisht luftojnë edhe për këtë smundje. Nga njëherë ka pacientë të cilët vërtet ndoshta duken shikim pa që dorëzohen, por ajo që ka duhet të them edhe të ngrizonin edhe të i bëjtë vedeshëm, sepse për një pacient është shumë e rëndësishme mbështetja psikosociale, mbështetja e rrethit ku jetojnë, mbështetja familjarëve, sepse nga një herë, pri përvojës e thëmë që këto grapërve që balafaqohen më smundjen, balafaqohen dhe është ta momentet më vendimtare edhe mos përkujdesin ose qatë më bështetjen që ishtë dasht me pasë në gjatë momente shumë të rëndzeshme. Nga një herë e shumë vetën si kur a i kronë bështetës edhe me ndoj që puna jeme aty është një farloj misioni që mundona me gjdo kusht të ndoshta spaku kur dalin prej asaj dere ta kenë edhe një person të vetëm që i kanë dëgju edhe u mundu spaku me krej qatë forcen ose qatë mundësi që në kom dorë bles me dalin me një busjesht edhe me pa një pozitivitet një jetë kur dalin prej atë.